Zoja zotrim, më të edhezër, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Shkruajn Akull. Kam knaqësi sonte të prezentoj me një herë të ftuarit e mi. Ja fillojmë prej sazeve. Saze, mirë mbrëma, da kjarë me humor më të mirë se avë gjithë na. Qa mos të vije, dhe përshëndes nga stu. Ore, ndjerin që më ke berë ti mua, ndjerin që më ke berë ti mos, s'ma ka berë një rjela. Po, si është ko, atje motra vlezër ju saroj, sepse e kemi Saze në studion, numër 22 televizionit e cila e inaugurojmë sot dhe ndodhet fix në Surrel. Nga Surreli, Sazja. Si ndjehesh, Saze? Ore, ndjehem shumë mirë, Ismet. Këtu moti është i qetë, era fryn e lehtë mesatare nga Veriu dhe Verilindja. Çdo gjë është në rregull, valla, këtu. Atje pa humbur kohë do të rikthehemi, kam të ftuar të madhin, të mirin, të pavarurin, akoma i pavarur, nuk e di edhe për sa kohë, Armir Shkurti. Armir, mirë. Sa do të mohojën më burr. Po vajzë sekond, çfarë shkop më? Te kam për qeverin. Ky është kopi për qeverin! Mi më fali sekund. A vasha që të cërë. Po qa kjerë ti, qa kjerë. Po do vjetë dhe surrele, di shte bërë. Do të vjetë. Si për qeverin na sjaro se nuk e kuptoj, shkop për qeverin, nuk jemi dhunshëm. Absolutisht, për qa i dhunshëm, i dhunshëm e ti, jo unë. Po për qa ke për qeverin këte? Po anë ka thëmë distancim social, mas mërë vla, do të kësko 1.50 m dhe në 2, bashkë me kraun. Bravo, fole. Pra, kemi mjetë të atër që da kuptoni modra dhe zë, respektojmë gjitha. A fole tjetri? Kamera ti kemi robotike, kemi vetëm një të ftuar në studio. Dhe surrealisti në ty. Dhe tjetër është nga Surreli na vetëtari në studio në Surreli. Folje se nga tremet je. Tha se kështë shko për qeverin e vla. Po për qeverin e kam, mor, për këj kam? Po për qeverin ma e ka, po e ka për të matë, mor. E kam si mas mbrojtëse. A, shtu dhe. Tha se kështë e ndryshe e vla, se ja tregoj, a unë qefin pasaj. Ej, për atje Surreli s'ke qaj bënti nesër, kur që jemi nga afer. Kus ka qaj bënë? Që qaj bënti nga Surreli? Kus ka qaj bënë? Timo, ti. Une? He, qaj bënti? Një, ja, ku i kam armët une, vla. Një letër bëj unë me këte, fluturoni të dyve. Pali sekund, ku i dhe e bëshet letër të dy? Qeverise. Asaj institutit të shëndetit publik. Po ne i shkruajmë Facebook, po kryeministit. Sa shkruajmë letra në qeveri, dhe dy muaj. Tak, Facebook. Po ne bëjmë komente erë të veja, qa do bëjti? Po ne jepim të eroja. Ne i shkruajmë të i Albania. Për të i Albania, e sa të hapet i Albania, pa ike. Për ike se hapet, hapet. Pa ike. Qa thot kjo, do vëllu nuk funksionon i Albania? E, ju atë e surrejnë nuk jo. Kushta që s'funksionon? Kapeni me dronë këtë. Kushta që s'funksionon? Pa leda një qa i ke. Pa ike se ju një kazane. Falem dhe e apkëm dhe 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 dhe. Pa ike se ju një surrejnë. A thot kazan surati këti. O legend Surreli. Ike, të nxere me presion. Ku i du të nxere me presion? Okov Maranozi. Okov 19. A bashkë të mjeni bërë si studiot. Okovit 20. Moja mjeni bërë këtu si studiot e kanaleve komtare. Ta bëjmë qik me debat, ta bëjmë qik me debat. Se për ta bëjmë debat se ka lezet. Jeni bërë si televizionet. E lese këtë i smjeti s'kupton fare. S'kupton isë, është jas teme. Ma jeni bërë si televizionet komtare që bëjnë shërë kot. Po që të të mbyllin si orën, si orën njusin të po lehe? Botra Vlezër, shfëgjërastin, falimderit sponsorin ton, Upcom dhe Vodafone, që bënd mund të realizimin e Shkrujnakull, Luil Lajtiza, Armin e Kamilon pa ujësonte. Zje regulore, Nesër do marim fërnisim duket. Po më kishe mbushu i shishe kopë me ujqesme. Që të dukeshim për të kohë? Po nuk e shesim i ujë për i tjetër. Po që të japim ujë të pishëm e... Do të kishka shishe ime, vetëm koronën nga. Ujo se akuzohen për brasje, pastaj edhe ha kokrën e burgut. Burgu për burrë është. Deri në moment... Burgu është për burrë. Dëgjoj, kam dëgjuar një... Edhe unë e kam ditë që burgu është për burrë. Por? Po thonë deri në momenti që shkon në dushë edhe aty pa dashje të bije sapun. Po tani nuk të bije se janë gjithë me sapun në përduar për çështjet koronavirusit. Po pjuhë se ka dalë sapun i lengshme në karkullim. Sapun i lengshme, dhe shtypë këshu e dhe.
Ke qenë burg ti që e di këtë? Po jore, po i marr vesh gjerat unë. Po ku i marr vesh ti se ke marr vesh ti pas ka dalë sa punil? Ma vazhdo se ti merr vesh të tëra gjerat i nesi marr. Jo, jo, unë se marr, po ti fole. Unë s'u rrel ti marr vesh para mua. Po ja se ta bëj çik me debat. Ma ju dy debatista, ej, debatik sa jeni apo debatista? Ja se kemi të ftuar Ismeti sot. Po ju po dukeni si analista, mo çes. Ismeti mirë se erdhe në emisionin tonë sonte. Mirë se na gjete. Mo do filloj, e dini se çka ndodh gjëra të rëndësishme shumë te apo. Çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur? Keni marrë vesh? E para punës ka hyrë njëri në burg, dini gjë? Burg. Burg. Pse? Ora shiko, një që ka dalë nga burgu, që e kam pyetur unë, më thotë, burgu thot cilësi si burgu i sotëm thot, vetëm kohën e verit ka qenë. Ashtu e? Është rritur cilësia burgut, sepse atëherë kishte intelektual për kthys, mësues, priftrin. Po. Edhe sot janë këta që hyn për energjinë e këtyre për cilësia burgut. Është rritur. Fal Surrelit. Fal se shani ju. Shani us pushoni, urdhëro, ja po e pranon vetë me gojën e tij. Që është rritur cilësi e burgut. Patjetër mo. Dgjoj, yeah. Regjia, nëse jep një zgjidhje. Është më mirë burgu se sa jashtë. A po jo, si tash duket ai tjetri shumë mirë. Atëherë, u duhet të diskutoj për një çështje shumë të rëndësishme, bëhet fjalë. Për burgun. Kemi dëgju, jo, të përmbaj distancën se ta po ta myllin dhe dy sni ora njëzit. Jo, ne jemi vetëm dy vetë, ne kemi Surrel, jemi këtë në regull, atë ne zbatojmë kamerat, kemi robotike, kemi kameraman studio. I çfarë? Ju tregojmë që bëhet fjalë për përmirësimin e shëndetit njerëzve, qeveria e atij Surrelit e po merr masa të zakonshme. Jo ti. Ja rapta ti. Ja ti Pietri, e po merr masa të zakonshme, po mendon për shëndetin e popullit dhe do legalizoj hashashin. Bravo, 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 bravo. Rrof qeveria. Rrof, rrof, rrof. Sepse po e bën për arsye shëndetësore. E po e bën vetëm atë që ta kuptoni. Inshallah po legalizon dhe spinaqin edhe qepën se si vjet në Ocrrogu se smollën gjë katunarët. Se ka qenë pa legalizuar për atë. Jo, po stonën mos ishin mbyllur. Tani që mbillet në këtë periudhë pranverish në shtëpi në karantinë. Kan mbjellur në mënyrë të paligjshme fshatarët, le ta themi mes nesh, kan mbjellur lakra kështu gjëra nëpër shtëpitë tyre, inshallah i legalizon qeveria. Pash mesazhin. I ke emrat e këtyre qytetarëve që kanë mbjellur shkura? Jo, mbi emra. Si ke? Vetëm emra. I ke tek e Albania. Po, a jeni interesi ju? Jeni interesi? Do mlini të bëj emisionin apo si e keni hall? Po çeri, mundohesh kot më ke gjithë ditën por ik mos e merr mund me këtë tjetrin. Ik më ik. Ik ik se më. Po ik apo? Ik sonte. Le skaleta se më jave skaleta. Thotë legalizimi i hashashit. Foto. Jo, ti ke vënë. Unë dua ta dëgjoj se është bërë pyetja në një ka qenë bashkë me atë si e ka si thuhet këtij që kur ti bën diçka tjetri hedh firmën. Thot po, ti të mban krahun domosdoshmë. Ministër. Ai mobili që fillon me seks. Me sekser. Jo, është një tjetër që mbështetet. Jepi. Do emrin që pyet ky, e më thoi emrin. Bravo, jepi me so. Shiko, një sekondë se kemi edhe 17 maj me të mbështeturi që Mesor, Mesor fillon. Mesore? Ha. Mesore? Sor. Ajo që mbahet mes? Jo, jo. I fillon emri me Sor. Gjorsor është ti më? Jo, ma, po sa Gjorsor. Soreka. Bravo. Ah! Sa ishte kryetari OSBE-s? Do të thon ish Vllautini. Ish bravo, bravo. Vllautini në versionin mashkull. Po. Dakor? Po. Ishte së bashku me kryetarin e OSBE-s. Bravo. Dole në një intervistë dhe që faktikisht duhet të jetë dhe i OBSH-s si kryetar. Mënyra se si po menaxhohet pandemia. Se shpejt, thonë që ka ca tentativa nga OBSH-ja ta gëllabrojnë, se kanë parë rezultate tjera. Dhe jo vetëm nga OBSH-ja. Tjera, po nga kush tjetër? Nga kush tjetër? Më duket se duhet edhe për krye plak të Surrelit. Duket e kanë propozu për krye plak të Surrelit, po... E, këtu është parajtë e smerë. Jene plaku të ka marë. Jene plaku të ka marë, po për krye në të ashti... Nese, atëherë, ishte në një intervist, medjat së bashku me Soreken, ku e pyetën për legalizimin e hashashit. E thonë se pyet njëri atë. Si se pyet? Si pyet, pyet gazetar. Ja ta shohim çfarë tha, ta shohim. Kemi thuajse një vit që po vëmë për këtë. Dhe në pak, edhe pak do të jetë gati. Ne nuk bëjmë asnjëherë një punë të pakonsultuar me ekspertë brendas vendas të huaj dhe ekspertë të huaj në nivelin më të lartë. Që edhe në këtë edhe për të draft kemi konsultuar ekspertë huaj, ekspertanët, por gjëja kryesore që ne bëjmë dhe që na ka dalë gjithmonë një ndihmë e madhe është konsultimi me eksperiencat e tjera. Ne nuk kemi ardhur këtu të shpikim asgjë, kemi ardhur këtu të mësojmë sa më shumë nga tjerët dhe të adaptojmë mësimet tona nga tjerët në kushtet e Shqipërisë. Kështu që shumë shpejt drafti do të jetë gati dhe do të hapet pastaj për diskutim publik
ashtu si kundër dhe drafti për amnistinë fiskale, që është gati dhe fillimisht po diskutohet me disa institucione ndërkombëtare. Shiko, të bëj një pyetje. Jo, e mori vesh ai pse s'ka më nga ata që përdorusit dhe shitësit e shashit në burg. E mori vesh apo jo? E mori vesh. Po, valla. Do legalizohet, mor. Jo, se kanë dalë jashtë japin mësime. E si ta kremisit të mësojmë. Akoma mor është draft. Është draft. Ç'është? I ka pyetur, ka vajtur, e ka pyetur ekspertët më mirë. Si gazetar. Qartë. Ish gazetari mirë ka thonë në kryetari Bashkisë Tiranës. Kush? Mazniku ka thonë është ish gazetari mirë për mua. Për ty, ish gazetari. Si ish gazetari? Si ish gazetari? Si ish gazetari mirë, të pyesun. Po. Se na dolën dy tema aty. Legalizimi i shashit dhe amnistia fiskale. Qartë. Tashti, e para punës unë pyes, nëse bëjmë amnisti fiskale, që do të thotë, po, i themi njerëzve na i deklaroni lekë që keni në për dy sheqe, në për bodrume, në për qypa, në për... Nuk e di ku marrin sot, se unë se dis, unë vetëm i sirtarë të vogël kam atë. Ata që kanë, ata që kanë. Unë vetëm gjepat, tamam, asa të sirtarin se kam, se ma kanë zonë me gjërat tjera, se s'kam... Te parasysh, gjepat kam. Mm. Po këto që do amnistohen, kush janë? Jam kurios, kuj do i amnistohet? Ismet je di që unë emra nuk zëmegoj, se nuk këshu, po do të tregoj vetë një natë, s'ka 2-3 netë, aty ku unë i mbaj lekët, shof ëndër kishtë rënë miu. Dhe më kishtë ngrën lekët që mbaj tek muri. Po grirë ka daif të them. Ja, futko. Marë atë që i ruan, i thash hapen qik muri, i nëzori, i them, mja i rosë pak. Ne do amnistohemi, ne që kemi para, unë, ti. E po si fukara i madhë, ne që kemi para. Ne do amnistohemi. Do të thonë, nëse mund ka, unë i kam ja 3-4.000 lek, 5.000 lek, 5.000 lek, 3. Pra, kush, një sekund, kush në Shqipëri bën, se amnistit do të të kesh bërë një krim. Bravo. Në qofë se ti e idiot, dhe tani në orë 90 sa darkës, je në punë, po të janë lek krimi, morë. Ore një gentleman rrinë në shtëpi, përdor mendjen, përdor trurin, edhe vjen leku vet. Pse do punon ashtu si kafsh, si punoj jote, si punoj unë, si punon ky tjetri i surrelit, kush ky? Mirë të thotë. Ty të them aty. Se me dy e kam, s'ka punë me këtë. Interesante. Pra të më thon, nëse i bëhet me sa si një gomar. Asaj gomar, me vale dashni, le. Nëse flasim për amnisti fiskale, unë mendoj që do amnistohen lekë shashit. Edhe ato. Po edhe të kokainës, po pse vetëm pse do diskriminojnë? Po pra. Po tani del me këtë legalizimin mund del kjo pyetje tjetër. Jepi. Po valla. Kush do merret me këtë kultivimin e kanabisit? Kooperativistët po valla. E para punës një herë ka statistika në kohën e rilindjes nga të paktën mesatarisht 500 ca të dënuar për hashash në edhe natyrisht nuk është se janë dënuar kokat, po këta kooperativistët e shkret, këta që mbjellin. Pra, po. Da me thonë, me kultivimin e shashit, kultivimi do jepet atyre që kanë përvoj. O, nuk e di, nëse draft është. Draft është. Dhe mos më ka pyetur ai. Po. Po ata që ka pyetur ekspert për së vitë asë që kime e vjetë. Dhe kanë thonë, më huaj dhe të vëndit. Dhe të vëndit. Po, të vëndit, i kanë thonë që e, shikon e, e. Të të mos të vëmë koka fare. Bëhet të bëj një pyetje. Nëse bëhet një tender në qeveri, ose nëse hapet një biznes të azam për hidrocentrale. Po. Ku i jepet? I jepet atyre që din për hidrocentrale, apo i jepet atyre që din presin flok? Përvoja ka të reguar këtë dytën. Si për shumëll, PPP. Një personi që është shumë e shquar në bizneset duhanit, ju dha që kapi. A, do me thanë, nuk është se hashashi do jepet atyre kultivuesve të hashashit. Jo, mos ka iniciativë private. Po po sorti, po shoh. Po jo, se shikoj, shikoj. Shoh se hashashi. Po shoh, do mos po bani me të. Po shoh. Po se shikoj se flet kota. Po shoh. Po pse flas kur po shoh kota, flet kota. Hashashin. Hashashin. Po. Flet kota. E është një iniciativë private. Dhe mbi të gjitha do ta bëjnë se e thot qeveria është nisëm për hashashin shëndetësor. Shëndetësor. Shëndetësor, por që të bëjë mirë për shëndetin, por. Po ka ashtu, ha? Pa tjetër. Po ka një gjatë tjetër që bën mirë për shëndetin. Po t'api dhe bordelot, për arsye shëndetësore. Për arsye shëndetësore do ishte mirë. Të vesh me recetën a mjeku. Po, po. Ja, dakord, jam dakord me këtë. Me këtë surrelit. Mo çka ka mirë gjë. Jo, me këtë surrelit ka momente që jam dakord. Jo, ka momente. Po legalizimin e shashit, dakord. Je dakord, ha? Do të jetë për bordelot për motive shëndetësore. Atëherë, ja ka vjedhur idenë Azbikasajt.
aty të Këlqyes, që është bërë një krim i jashtëzakonshëm që nuk është votuar për kryetar i bashkisë Këlqyes, por unë dua t'ju përshëndes dhe me këngën Hashash, Hashash, o Stavora. Dyqanin rapa malin ko usta mura Gjiditën pashis kanabis o usta mura Kom dyqanin rapa malin o usta mura Gjiditën pashis kanabis o usta mura Ha shash ha shash o usta mura Për veti për saj e qorin o usta mura Hashash, hashash, o usta mura Për veti për sa e qorin, o usta mura Dyqane anë mban, o usta mura Iko mush me marjuan, o usta mura Kom dyqane anë mban, o usta mura Iko mush me marjuan, o usta mura Hashash, hashash, o usta mura Ka tërbim për një qindë vota, o usta mura Hashash, hashash, o usta mura Ka tërbim për një qindë vota, o usta mura Dyqanin a përdetit o usta mura Taksidar kam deputetin o usta mura Kom dyqanin a përdetit o usta mura Taksidar kam deputetin o usta mura Hashash, hashash, o usta mura Ta themun si dalin zjedhjet o usta mura Hashash, hashash, o usta mura Ta dhe mund si dalin zjedhjet, o usta mura Goja, mërë, dhe nuk dhe goja, mërë Mërë sa, si me kënë vlajot me mustekje mu dukaj Jere, edhe, avashtja, edhe me mua e lizo gjedhje Po të njiste, po mërë ishte një gjashmëria, mërë se s'kam gjedhje Po mire, edhe më njaje, pëse qatë të bëjmë dhe shje Po të punosh në ndërtim ose nga pjesë. Dhe gjatë jesh fleksibël. Po, dhe gjatë. Po kemi çka kemi atë shfaqje. Ju lutem pa debat, pa debat. Jo, se më lini ju lutem, do ju mbyll mikrofonat, do gjë bëu në gati, të mbyllni mikrofonat, do më lini, pyetjet i bëju këtu, ju do të diskutoj, unë them që zotë jam mirë. Jo, ma i mos flasi se unë mbyllo. Ashtu de, ti mos fol. Unë mendoj se nuk do kaloj kaq kollaj, se ka një parlament aty, ka njerëz të përgjegjshëm të cilët nuk do e kalojnë këtë ligj, se ligjë kjo është një fatkesi kombëtare. Pse mërë zotri, po pse më nuk është ky parlament me nivel të lartë oksidental, i cili kaloj karantinën edhe e shtoj prapë për shëndetin tonë. Pa tje. Po mirë, a është ky kultivim, pa përsisht nga emri Hashash që duke sikur është një pije qefi. Po. Nuk është asë, është një medikament, si penicilina. Po, fole, fole, fole se... Ma vajti kjo është tema, ma vajti. Po s'po të flasë, më do të mësuzimi ju të. Po jo më rjo, me këtë surelit unë jam dakord, bëjt. Ky surelit, ky surelit, ky më kupton. Sepse po të shpjegoj dhe njerë. Ja ma shpjegoj dhe njerë. Po jam është zotri, ja. Pse do planojnë deputetet shqiptarë me atë nivel brillant? Se janë oksidental. Janë oksidental. Oksidental. A ishte pandemija për shëndetin tonë? Për mirë e shëndetin tonë? A vendosën deputetët të mbyllen të gjitha me shkolla, me punë, me ndeshje futbolli, me të gjitha. Të mbyllen po. Po dhe kemi rezultat. Po eksakt, pse? Se kanë kulturë. Dhe këta oksidental. Sot kanë kuptuar një gjë. Këta kanë kuptuar miqdëruar.
Ja, dhe shpjegoj dhe tjerëve dhe shqiptarëve dhe këtit surelit. Jo, re, unë e di shpjegoj këtyre gjani një randë. Dhe dhe tjerëve, komshive, më thojë komshive. Po, është për motive shëndetësore. Po, dhe deputetet, unë po të them dhe njerë që janë mjerës me kulturë, mos i merë një këshu, edhe deputet, deputet. Sidomos, këta që kanë mbetur, mbas i ikën ata opozita e Partisë Demokratike. Ajo e rrugës. Opozita rrugës, kanë gjenur elit. Ismet kanë gjenur elit. Jam kurios, do të doja ta verifikoj. Ore, si ko të merë të recitot deputetet, mos ma merë për këshu, ha? Fishtën laut në malsis. Kush? Ha? Kush këshu? Depushtat, deputet. Të lutem regjia. Po. Njëra se si mbushet mene, tregoja, tregoja. Ma nxjera deshputa, pusht, si... Falë, ju lutem është deputjeda. Lapsus, ti ati në surel, pusho, se më natron ti. Depu, tetin. Ah, më Shqipni e mirë a Shqini. Kusht ka qytë me kryen hy? Ti ke pasken një zonjë randë, burat e dheut të thirnin nanë. Për çfarë bura e ka pas fjallën atë gjelë fishta? Bura digniteti besoj, si ata që i gjenë letërsi, jo nga këta modernët e sotëm, që çorapet Armani i blenjë të reja për të mbuluar thonjë të këmbe të vrara për nga origjina e punës që vinë në kohë para viteve 90. I ndëruar kryetarë, të ndëruar kolegë deputet, me që para forësi recitoj fishtën, desha të bëja një replik, dhe recitoj edhe unë disa vargje të poetit të madhë francez, Hasson Zuko Kamberi. O malet e Shqipëris, e ju, o lisar e gjatë, që koqe keni burat dhe më koqe keni gratë. Ju pre krisura bukuroshe, e ju lumëdhenj të hutuar, militant e kokëboshe, e servil të mbaruar. Do këndoj bagëtin që mbani ju e ushqeni, o deputet në karantin që lehni në vend të qenit. Edhe mos o bani vërë mua, se sa që vjen juve fatura e ujë dhe energjisë elektrike në një vit, unë i baguaj vetëm a ujë s'ki për dashnore. Falemderit. Në fakt, me këte cilësi parlamenti që kemi... Po... Kare së të përqendje? Jo, në përqendje shumë. Ta futa shashi për spinaqe dhe se mërvesh fare. Me këte loj deputetës që kemi, me këte loj deputetës, ose si kjo... Po ne kemi dhe deputet korifej. Qar jam? Se për të mbjell e morave është për qeka dhe për të korru? Po, jo korri, po korri fej. I luin fen. Ka deputet që i din korri fej, se qëfar janë korri fej. Po. E? Kor fe, i luin fen. Do thosht e agron da lipaj. Do thosht e agron da lipaj. Do të kishte pasur thën agron da lipaj, po të pasur që në këtu. Po jo, se korri fej, na vjen nga gajqisht, një lësh, po, se e kemi mësuar. Me gjate, unë duha të shua atë. Atë që... Në këto momente do t'ja thejmë Shqip e lam pak sa humorin, me gjithë etikën e mundshme, po përpishëm të gjej, si ta quaj me etikë, paprish etikën, mund t'i themë sharabajk, bundër, jo, basta jo. Leta ndjekim qëfar thotë, se më zegoja i fjalë tjetër për te. Shqieni vetë. Shqieni të sigur që teatri kombëtar i Shqipërisë do ngrihet aty. Më i mirë, më i bukur, më i fort dhe më dinjitos se kur nuk kemi patur teatr më i zonjë. Wow. Nuk kemi patur. Ka qënë të ca trushplarës aty dhe trushplarë që e mbajnë vetëm për korifej. Trushplarës aty dhe trushplarë që e mbajnë vetëm për korifej. Moj... Ushpizë ta sharabajk. Jaaa. Se aty, kalit Bertlenika.
Je, çaj aktori madhe. Aty ka lujt ndjes pas Violeta Manoshi. Po cito Rama ka thon se do i bëjmë brek te saj, po ni me Moros. Po, se do e bëjmë brek. Po çfarë do thoj kjo pastaj pastaj? E ato janë trushpjar. Po ti kush je më Sharabajk? Një sekond, o oj Smet, po jo, nuk ka nevojë edhe për të fyer. Jo, e kjo nuk është fyerje, po është e vetme fjalë me etik. Shqip, e drejt. E drejt, po je i keq kuptuar. Pse? Sepse ajo ka shumë të drejtë ke pjesa truve, të cilat natyrisht i njesë një ushqim shumë i mirë i cili bëhet me vesë. A, trurin e një vetëm ushqim shumë? Mendimi është gjë tjetër. Ku ka shkuar në një restorant, për të ngrënë çka, trutha. Po. Ore, se e është dhe kjo pandemia. Po. Këto janë pas, i lajmë i shplajmë, tha. Po. Dhe ka qenë edhe një pjatë me plëndës. Ndër të dyja mund të ke zgjedhur trurin. Po. Nuk e di në ka iden që truri ka lidhje tek njeriu dhe me mendimin. Prandaj nuk duhet ne t'i marrim me yy. Këto. Megjithatë, mbase këtu ka qenë nxituar, unë them ta ndjekim këtë. Po mirë, mos kemi tjetër për ndjekur. Po them dot më emrin. Po. Po aty ku ajo është vetvetja. Ha. Në atë vend ku është e qetë, ku nuk e ngacmojnë se mbase këtu presioni im detyroi edhe mua të dal. Deputete është më me rrogësht. Ta shohim aty tek ai kanali që jep lajmet më të sakta. Ai që jep të vërtetën, realitetin e vërtetë të Shqipërisë, se ne mbase e shohim me syze të zeza. Po te mua të dhë. Oh, ne ta ndjej. Fu. Në mbrëma sonte në Ermut TV është ftuar shoqja Elisa Spirokali. Si kini arritur deri? Mi mbrëma. Atëherë ja hipa makinës edhe erdha në studio. Si ndjen, çne ju pjesë e rilindjes, si u bë, si arritët deri? Unë vim nga një shtresë e mesme e shoqërisë shqiptare dhe vetëm fal ludhëheqjes së Edi Ramës, këtij lideri suprem që udhëheq vendin si Skënderbeu me pallën e tij të madhe, unë sot jam këtu. Po se këtë fillim viti qeveria e Rilindjes ka bërë diçka për librat e shkollës së nxënësve të fillores. Partia Demokratike ka frikë nga vettingu në gjyqësor, por ne jemi të vendosur ta çojmë deri në fund, dhe kjo vetëm fal Rilindjes, një rilindje që udhëqihet nga Edi Rama. Më falni, udhëhiqet nga Edi Rama, nga lideri jon. Pra ju ndjeheni të gjithë si pjesë të një mozaiku që udhëhiqet nga shoku Rama? Që nga momenti që hapim sy deri në dark, ne udhëqihemi nga idetë e Zotit Rama. Rilindja udhëqihet nga Zoti Rama dhe i gjithë populli shqiptar udhëqihet nga Zoti Rama. Udhëhiqet. Po. Çfarë ka bërë tjetër Rilindja? Çfarë kemi ndonjë të re këtu? Vetëm fal Rilindjes ne sot kemi rrugën e Kombit. Kemi tunelin e Elbasanit dhe nuk mjaftuan vetëm këto, por sot kemi edhe stadiumin. Arenën Kombëtare. E stadiumi është kështu. Të gjithë stadiumet janë kështu, nuk kanë asnjë dy veçantë, vetëm fal Rilindjes. Ne sot stadiumin e kemi kështu. Me kull, me një kull në mes. Pra që prish të gjithë, jo si gjithë stadiumet e tjera, po është ndryshe. Është ndryshe. Cili është projekti i fundit i Rilindjes? Një nga projektet tona më të fundit është edhe Air Albania. Vetëm dieu një avioni me 65 gazetarë të pavarur nga politika drejt Stambollit. Këta gazetarja hipon lezgushit edhe unisën drejt Stambollit. Edhe ëndra ime është që një ditë njëri prej avionëve të mbajë emrin tim, sepse edhe unë jam poete edhe unë shkruaj. Dhe pse jo të gjithë shqiptarët ja hipin Elisës dhe të uftojnë, ku do kishte më bukur, edhe unë do ndjesha plotësisht të realizuar. A, nëse gjithë shqiptarët ja hipin Elisës, ju do ndjeshi të në vërtetë kënaqur dhe realizuar në vetëm tuaj. Po. Ju falenderoj që ishit në Ermut TV. Faleminderit edhe juve. Besoj është materiali vjetër, sepse zonja nuk përmendi për shkak të fal udhëheqjes. Po. Do të ngatrohet goja. Udhëheqjes. Po. Të kryeministrit, ne kemi edhe këtë karantinën.
karantinën, e cila nuk është në intervistë. Unë mendoj që u duhet të sugjeroj RMTV si ta ftojë përsëri. Eksakt. Dhe duhet të flasim dhe unë mendoj, e kam të shprehur edhe në media të tjera ku prononcohemi, që nuk duhet lënë të bërë një grop e thellë, shumë e thellë, shumë e gjerë ekonomike, tek e cila mund ndërtohet një alamet gardaçele. Ashtu ë? Patjetër. Tek kjo grop mund të Po, të jepet me PPP. Të jepet me ç'a? Po, ja ka bërë gropën Shqipërisë kryeministri, gati. Dhe mund të ndërtohet sepse është një mundësi, një grop ekonomike. Domethënë një recesion ekonomik 9%. Është një mundësi. Shi mundësi, Ismet. Shikoni sheshin Skënderbej. Ç'është sheshi Skënderbej? Një grop me një çatiku, kemi parkim. Po, është e vërtetë. Po shikoni, pra është bërë mirë, domethënë, e rëndësishme që u hap gropa dhe pastaj u bë diçka mirë. Po si bën gropën këtij vendi këta nuk ka realizuar misionin. Nuk çak, po nuk bën gropën, nuk e edhe figurativisht, por sepse është ideja ndërtimit. Çak, çak. Shikoni gropën tek ishte fush kjo parkurinia Tajvani, u bë me kodër, u bë grop. Edhe kodra. U bë te dritarja Lalit te bashkia. Grop, grop aty. Mbas 15 kaçit. Grop, grop, grop. Syri Tiranës sot atje ku bashkoi druka Durrësit. Grop, grop aty. Disa kur do bëhet ai që do rraf, kështu e teatrit. Po për shembull, rrimë ky teatri mo. Ne kemi pastaj skalet, po pse na di skalet po. Po çka ka ky? Ti surel, lutem. U shoh se je larg dhe të vjen me vonesë. Po jo. Jemi tëm tjetër, tani jemi tek ministre, shtatë femra. Unë të bërtas apo? Do kalë, bërti ma vonë, do kalë më njëra ministre të ministre tjetër. D'akord? Ma ju lutë me, jo gjeste tila, jo mungese të tike. Jo mungese duke jo të një larg mor burë. Aj, ju se pose mas me këtë. Qak, qak. Atëherë, unë të të kalojmë tek ministre. Kalojmë. Ministre tjetër të ministre. Edhe kjo për udhëheqjen e ka? Sepse po vjen sezoni turistik, o vla, nuk ka punë. Si s'ka punë? Ku do punoj? S'ka profesionist më burr. Më ka thënë ai. Jo, nuk ka punë. Ajo thot ku do punoj? Ku do punoj në shalli njerëz? Ku do punoj? Punoj. Punoj. Nuk vinu po hapet. Punoj, punoj. E ka gjetë zgjidhjen ministria. Ja ta dëgjoj ministren. Çfarë na thot zonja ministri? Fleksibiliteti. Fleksibiliteti. I personave. Ja. Për të ndryshuar punën, duhet jetë i lartë. Dhe unë do të ftoja edhe këngëtarët mendojnë ndaj kësaj dhe shpresoj që të paguajnë edhe çdo tarifë që i takon shtetit. Pra, fleksibiliteti, që këtë punojnë në këtima, kuptojnë këngëtarët. Po, mo. Po, pse mos punojnë? Këndojnë edhe, nuk ka punë verë me të kënduar, punojnë në këtima, se kanë ndërtim, tha. Po, pa tjetër. Gropa, po, apo flisja për gropën? Atjetë punojnë ndërtim këngëtarët. Po. Me gjatë e këngëtarët ishin mobilizu, si që duket, edhe të lutem full screen regjia, kanë bërë ca, e kanë bërë dikush, sa këngëtar status, e pas taj këngëtar kanë komentuar. Kanë dhënë idetë tyre si mund të shkojnë. A janë dakord me ministrin? Një sekondë, Ismet. Punëtorët e ndërtimit merren me muzikë? Jo. Si ajo? Po këndojnë në dush. Po këndojnë fishkëllën tër ditën apo? Qartë, qartë, qartë. Kjo që erë. Këngëtarët nuk merren ndërtim. Po fal, unë dua të ndërkohë, të flasim me shifra, flasim me letra. Në mision nuk kam marrë përgatitur. Qartë përgatitur. Nuk vija u ju. Po. Kjo çështja e fleksibilitetit. Aha. Unë do të marr një person. Po. Lindin në Tiranë thot në 17 dhjetor 79. Besoj kuptoni për këtë galinë. Pas përfundimit shkollës mesme gjimnazi Sami Frashi, të cilën sa e prishi, ai ndoqi studimet e larta në SBA, thot, ku është diplomuar për shkenca politike në Grand Valley State College, Michigan. Wow. Më pas studioi në fshatin që mund të quhet Sussex. Sussex. Po, po. Punë akoma. Pas se të kthehej në Shqipëri në vitin 2003, thot, Erion Velia e ka patur ka punuar thot Amerikën e Veriut, të Jugut, Afrikën Lindore dhe në Kosovë. Se që punë nuk e thotë, ka punuar. Pra është fleksibël. Prit, 2003 thotë themeloj lëvizjen mjaftë. Po. Që u thoi që derë në torë 2007, në zgjedhjet parlamentare 2009 thotë ishte kandidat për kuvendin e Shqipërisë thotë, në listën civile G99. Në periudën e u bashkuan iniciativës e tjera tjera, dhe punë ka filluar për herë të parë deputetë. Sepse është fleksibël, nga deputet ministër, nga ministër kryetar bashkie. Ku ma tjetër? Tjetër, Edi Rama, po. Ish basketbolist, është civia vetë, ha? Po. Nuk i kam unë. Ish basketbolist, ish pedagog, ish piktor, jo, piktor është, më falë. Po. Publicist dhe politikan shqiptar, thot. Po. E të tjera, vazhdojnë dhe këto tjera, gjërët po, që ka përë. Ka. Pra, kur kryeministri Shqipërisë është aqë fleksibël, sa që imagino është bërë dhe ekonomist, është bërë dhe karantinist,
E, zotri. Mora gjendom e kam dëgjuar duke thënë milos ashtu. Mbillni patate, mbillni. Mbillni ashtu për arsyesh të të thonë. E, nice, është agronom, mora është bë burri bot sprakes, fleksibilitet, thon. Është fleksibël kryeministri jon. Dhe aku është i suksesshëm. Bën gjithë ato punë valla. E kemi thënë këtu. Është vërtet, është vërtet. Megjithatë si reaguan, ta shohim pak si reagojnë artistët. Artistët full screen lutem. Ta trush plarët, ju thotë trush plarët. Ta trush plarët. Aha. Castro Zizo njëshje, a lezon ti do të për atyje? Po? Unë jam njësh për latsh, thot. Po. I thot përzirën time me qimento, Ukrajinës e i qaj, nusë jam i mirë në plumqen. Stefi Prifti, do për një, nga vëzit Endri dhe Stefi. Ha, ha, thot, kjo plumqen më intereson më shumë, thot. Na të regoti qka më tepër, Castro Zizo. Stefi Prifti, tek spango dhe një cop hekur dhe një çantë. Ky di kam thonë. Jo, shesh e di. Ky ka një zanatë, po ky ka ka fleksibël. Direkt këngëtar fleksibilitet. Ja po merr vesh ministrin. Ka vajtë ka mbi rrobat e punës plumçë ministri. Direkt plumçë të mojë ministri. Vazhdoj. Vazhdoj kush është. Atë, ha, mirë janë çevani, çfarë thot? Ata e kanë punën me vjedh popullit. E, pa ja, ç's. Nuk flitet kështu. Tjetër kush është aty? Dupi, Tea Dupi, çfarë? Po. Atëre. Stefi, kjo situata mund të sjellë dhe rimodelimin e fuqisë punëtore, thotë. Nëse ai punon një punonte në hotel Lëri Turizëm, mund të punojë ndërtim, sepse fondet e ndërtimit janë të prekura. Fleksibiliteti për ndryshuar punën duhet të jetë i lartë, thotë Danaj. Ndërkohë, Ekel Demi ndërhyri dhe e pyeti. Edhe këngëtarët, etj, domethënë ky ka bërë status, e ka bërë status, ka treguar se çfarë ka thënë ministra, që ne kishim vetëm figurë tjetër, kemi tjetër të lutem regjia? Jo. Kishit vetëm Castro, na Aurela Gaçën e këta. Se pëndonin punë, ta Aurela thoshtë nuk du brigadier. Nuk kanë hyrë rol direkt, ta sa ka nështë nuk du brigadier. Nuk thoshtë vlaq, kam pak fështirë, po nësë është nështë nuk va. Po. Këntar gjithë fillon të zjedhin pozicionet e tyre. Hekur lidhje, së bëhen në të kolonat me hekur lidhje këto gjërë. Me hekur lidhje, po pa tjetë, skela, qiramidhe. Edhe bashkë në fund. Ëh, është në fund qiramidhje. Kta që e kanë si me protestë tani në fillim, atë mund të vinë në fund fare për. Në fund fare për qiramidhje. Edhe po, su va. Tjetër. Po. Megjithatë, unë them ta bajmë shkputje se mund Më bësi shkputje çfarë? Ëre, ndërkohë që ne shkputemi për falënderoj sponsorin ton Upcom edhe Vodafone. Do vi lej viza 30 sekonda publicitet. Ti më qenë se i surrën, ditë e hidhi super jashtë asnjë situatë. Ja, e di çfarë do bëjmë ne? Urdhë. Do marr ca rreze tani edhe pastaj të them. Reze? 5G? 5G? Juare reze djelje. Ku ka djel të shenat, mu ka? Ta them pasaj, ta them ti smerve... Ma floj për këtesh publicit e 30 sekunda, këtemi.